Ditlindja e fëmijëve. Na kujtojnë sherrin si shmesh familja. Dhe sa përkushtim na duhet për të bërë Kosovën dhe Shqipërinë për një të ardhme më të sigurt për fëmijët. Arbori, djali moderatorës së njohur, Bora Zemani, festoi ditëlindjen e tij të 8, ku nuk ishte se të mungon të një organizim madhështor nga nëna e tij, Bora Zemani. Kjo e fundit shihet e entuziasmuar dhe e gatshme për të festuar, duke i bërë shoqe të arborit së bashku me një fest të mrekullueshme. Arbori shfaqet më i lumtur se asnjëherë. Ka qenë vetë Bora që ka publikuar në Instagram disa foto nga ky moment i rëndësishëm i jetës së tyre. Ku vjet re që në festën e arborit janë shokët dhe shoqet e saj të ftuar. Mos harroni të bëni subscribe channelin Shqipfaj që të cilëm çdo ditë lajme nga showbiz shqiptar. Kujtojmë që Bora Zemani, krahas angazhimeve të shumta në ekran, mundohet të gjej gjithmonë kohën për të birin. Ajo gjithashtu po vazhdon lidhjen me Donald Veshajn, duke u kthyer gjithmonë në qendër të mediave roz. Bora Zemani shfaqet shumë e qeshur bashkë me arborin, teksa po argëtohen në një qendër. Me këtë rast, Bora bëri urimin e ëmbël për ditëlindjen e 8 të djalit të saj, ku zgjodhi fjalët emocionuese dhe të veçanta. Ajo tha se është e prekur në çdo ditëlindje të tij dhe është shumë krenare për të, dhe Bora shtoi se djali ja ka dhënë fuqinë dhe është duke ndriçuar botën. Tutje, ajo ja shprehi dashurinë arborit me fjalët më të ëmbla, duke i thënë se e do shumë. Por edhe pamjet nga brenda festës madhështore që Bora organizoi për arborin nuk kishin si të mungonin. E si duket festa organizua në shkollën e arborit bashkë me moshatarët e tij, ishte e pranishme edhe nëna e tij, moderatorja bukuroshe Bora Zemani. Ndërsa sa i përket babait të tij, DJ të njohur shqiptar Vim Veli, nuk dihet nëse ka qenë i pranishëm, pasi nuk është publikuar asnjë foto nga ana e tij. Ajo gjithashtu po vazhdon lidhjen me moderatorin Donald Veshaj, duke u kthyer gjithmonë në qendrën e mediave roz dhe rrjeteve sociale.